Reagjendet e vdekur me plumbi në kokë në banesë. Një ngjarje rëndë shënuar në Itali ku një 32 vjeçare me origjinë nga Maroku është gjetur e vrarë në banesën e saj. Mediat italiane raportojnë se ngjarja ka ndodhur në zonën e quajtur Ariano Polesine, Rovigno. E reja është vrarë me një plumb në kokë në kuzhinën e shtëpisë së saj, ndërsa fëmijët e saj të moshës 11 dhe 8 vjeç kanë panën në tyre të pajet, kanë njoftuar me njerë fqinjën pasi buri nuk ka qenë në shtëpi kur ka ndodhur ngjarje rëndë. Aktualisht nuk ka asnjë të dyshuar teksa autoritetet kanë nisur hetimin mbi ngjarjen.